Partitë në vend e kanë mbështetur kërkesën e SBA-s në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për ndërprerjen e mandatit të UNMIK-ut në Kosovë, pasi sipas tyre tashmë nuk ka asnjë rol në vend. Por nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thonë se largimi i UNMIK-ut varet nga Kina e Rusia kryesisht. Për punën e UNMIK-ut u diskutua në mbledhjen e së mërkurës në Këshillin e Sigurimit, gjatë së cilës u shqyrtua raporti radhës i sekretarit të përgjithshëm të OKB-s, Antonio Guterres, për këtë mision. Ndërprerjen e mandatit të UNMIK-ut në Kosovë mbështesin partitë politike të vendit, sipas të cilave një gjë e tillë do të ishte një lajm i mirë për Republikën. Tashmë është te i skaduar ose i te i skaduar mandati i UNMIK-ut dhe njëkohësisht edhe i rezolutës 2244. Kosova është vend i pavarur, sovran. Ajo është gjë më e mirë nëse do t'i ndodhte Republikës Kosovës, që Republika Kosovës t'jetë edhe antare e organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe mos t'jemi peng i asoj rezolutës. Ajo që duhet i thuhet publikut është se UNMIK-u s'ka asnjë rol administrativ në Kosovë. Nga LDK-ja kanë thënë se është kërkesë kahmëtshme e saj ndërprerja e mandatit të UNMIK-ut, të cilin e ka quajtur mision të panevojshëm më në Kosovë. Por një gjë e tillë nuk mund të ndodhë në një të ardhme të afërt për shkak të 5 vendeve anëtare të Këshillit që nuk e kanë njohur akoma Kosovën, thot Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Rezoluta 244 është themeluar nga Këshilli i Sigurimit, ku bëjnë pjesë 5 vendet e përhershme, ku hyn edhe Kina dhe Rusia. Ndryshimi apo shfuqizimi rezolutës varet nga vullneti këtyre dy shteteve, që do të thotë që në qoftë se do të vendin iniciativë nga tri shtete tjera anëtare të përhershme, do të duhet që spaku Kina dhe Rusia të abstenonin apo të mos kishin në vot kundër apo të mos e shfrytëzonin të drejtën e vetos. Nga viti 1999, bazuar në rezolutën 1244, UNMIK-u ka raportuar mbi situatën në Kosovë në periudha të rregullta 3 mujore.